unë e di një diçka që krejt krahu i luftës, e kanë njëk një strategji, një metodik të punës, që mi thirë njerëzit në përpodruma, mi avishu ka i fjallë kundërshtarëve tyre politik, për shembol, kur ju ka konvenu, e kanë ofru Mehmet Krajën. E plët të tjerë, kur nuk ju ka konvenu, kanë thirë do kolegë toni, kanë thonë, po, a dini ju kushu ko Mehmet Kraja? A di që ka qenë kryeredaktori i një reviste ushtarake nesh Jugoslavi, a dini këto. Dhe nuk e kanë pos guximin tim, qytetar, njerëzor, politik, me u balafacu me këta njerëz publikisht. Çdo të vëjë me këta njerëz, me këtë kondicion njerëzve? Po të ishte i etaluar në krytë të shtetit? Më njerën do i hapja dosjet, dhe këta njerëz, jo në akademi, pas në WC publike, sigur Gjerman që kanë bo, nuk do t'i lejoja me kry nevojen. Gjerman pse i hapen dosjet, Stasi, thot kush ka qenë agenti Stasit, nuk ka të drejt me punu as në spital publik, as në radio televizion publik, nas një pun ku njeri u paguhet nga parate taksa paguzve Gjerman. Kosova ende si ka dënuar krimet e komunizmit. Ku vendi Kosova, sa dhe ka pasur kërkesë. E din pse, se lidert ton politik, ish lidert ton kam politik. Kam gjirtuar, po. Juve të maq. Por, kanë thonë mu hop kjo dosi, më spondel mu këtu na i kushereja, na i vloa, na i motera, na i doja, na i teze me udben. Ju kanë frigu kësaj. Në vend që me i hop dosjet, le del vlo kush del. A vë këtën, le del kush del punë e madhe, me formu një komision dhe unë e kam thonë vazhdimisht me u bazu vetëm në arkivat e udbes Kroato-Slovene. Gjanë ato, po. Exakt, janë. Por në pati vullat. Nuk, une kam qenë, e kam morë dosjen ti me Redvan, ta tregoj dit edhe në Sloveni, edhe në Kroaci. E di me këtë reguar, po. Po, pse, në kajnë, edhe, a di ti so mirë kanë shkru udba, so mirë raportojnë, filandotën këtu në demonstrat, filandotën kamojt këtu fjallim, filandotën këtu në televizion, në gazeta, gjdo gjo, do thotë, për të shkru une një autobiografi timen, jam duke ju referu arkiva të udbës në Zagreb edhe në Ljubljana. Imagina. E këta, që kanë bon këta? E kanë morë arkivat, që ta shok të tu edhe të mitë, javë kanë dho, po këta i kanë përdur pastaj vetëm për shantaj. Për e la dish, a dikujnë e kanë bo shantaj? Shokve të vetë matë ngushtë.